Ai diku e ka bërë atë veprim, a? Tani, sa jo chat në gjithë lloj denoncime është pa emër, pa kështu, nuk kanë realisht nuk duken qëllimet mira pozitive kur dikush don të denoncojë një krim të kësaj natyre. Dhe aq më pak që thot jemi malësor, e thot ball për ball se kush është dhe nuk janë ato malësora që fshihen edhe thon. Nga ana tjetër shumë negative kjo tendenca që po duan të përfshijnë gjithë policinë e shtetit. Tani ne kemi plot miq që janë policisë shtetit që punojnë me përkushtim të madh dhe nuk është e drejtë që të etikohet policia me XY edhe sikur të jetë vërtet. Po ai ka rastin konkret. Jo, në përgjithësi opinionin po flas, nuk po flas për opinionin shef personin nuk rëndë. Tani ligjërisht situata është krejtësisht e paqartë sepse për momentin nuk ka ndonjë nuk ka ndonjë denoncim. Ka një video tha zonja. Po video, mfal, ka plot arsye pse dikush më ta bëjë një video në ambient privat dhe kjo përbën as edhe vepër penal, madje as morale. Ai e ka pranuar. Po, ka pranuar video. Ka pranuar video, po, zonja. Ja, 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 kam çuar të dashurës, për shkakun. Çfarë problemi ka? Dhe dasha mund të jetë problem xhelozie që e nxjerr. Jo, s'e martuar ai. Po nuk. Po mi më martuar, jo të gjithë kanë problem që janë. Pra, më kuptoni, motive dhe përderisa ka gjetë të dashurën, ka marrë parasysh që alibi mund të ketë plot. Dhe kur ti ngrej akuzë ndaj dikujt, do të jetë pa asnjë lloj alibie të kundërt. Pra policia ka shoqëruar prej për arsye të impaktit mediatik. Po për shkak të impaktit ka dashur të ndaloj. Dhe ka dashur të bëjë vetë veta, për mendimin tim deri këtu është korrekte, por që për mendimin tim nuk shoh arsye pse duhet vazhdoj arresti, ndalimin, falni se arrest nuk bëjnë ata. Dhe s'besoj se të vazhdoj sepse tani i takon prokurorët mbrapa 48 orëve ose të konfirmojë. Jo, sot ka dalë një video tjetër për atë. Sa ka dalë? Ka dalë një video tjetër. Nëse video të rafa gjithmonë do të kemi pra ka publikuar foto dhe posedon video. Domethënë që zotëria i thot dikujt tjetër më filmon se dua të bëj un seks. Domethënë ka qenë ky oficer policie që i influencon dhe dhunon 1-3. Tani po ja morën atij. Ai tretë mund të jetë madhor, është... po. Nuk është problem. Po. I tretë mund të jetë madhor, nuk shoh ndonjë vepër penale prap. Domethënë ne mund të kemi probleme morale dhe duhet ta ndajmë moralin nga ligji, por në rastin konkret, domethënë nduket një ngarkesë që krijohet për shkak të edhe ndërhyrjes politike nga të dy anët. Por çështja është më e thjeshtë nga pikpamja juridike. Pra thua që rast legal nuk kemi, po problem moral kemi. Rast ligjor, deri tani në këtë rrethana që un kam njohur si publik, jo si organ, nuk shoh në rast ligjor, sepse nuk di çfarë emri ti vën nga pikpamja penale, sepse nga drejta penale nuk ka si vepër shprehmisht sot. Që pra shikon një nga këto vetë. Ju mendoni se një oficer policie që del përpara një kompjuteri dhe bën këtë gest është normal? Është çështje tjetër, vepër penale nuk bën. A është normal apo jo, është diskutim tem tjetër. Por duhet kemi parasysh këtë, do të thonë që ne i themi kalemajve mos ta bëjnë këtë gjë. Unë nuk jam ne ta bëj oficeri policisë. Unë jam për ta simuluar një gjë tjetër dhe nuk e përkrah këtë lloj që vlerësimi, këtë lloj qendrimi. Por ligjërisht nga pikpamja e drejtës penale, ky person nuk ka bërë ndonjë vepër penale. Të paktën më aq sa ne njohim ne, sepse ne ngutemi që të dalim me përfundime. Ka edhe një problem se sot ka qarkulluar edhe video që pam në televizion, ka qarkulluar video që është përndar nga Ministria e Brendshme. Pra, është arrestuar polici më një herë pas publikimit të lajmit në Newsbomb. Dhe pastaj lajmi mori dhënë. Dhe është arrestuar dhe është nxjerrë në video, a thosë është kriminali më i madh. Është përdorur për mendimin tim. Jo, ai emërtimi i veprimit procedural është i gabuar se në këtë rast ata mund të bëjnë shoqërim për të. Shoqërim. Por është arrestuar sigurisht kriminali. Arrestimi bëhet vetëm me vendim gjykatës dhe nuk mund të jetë. Ai është ndaluar. Për momentin është ndaluar, po s'ka akoma sepse problemi që problemi është arrestuar. Ai është shoqëruar. Jo, jo, kanë video. Do të thotë, është video, por nuk ka thonë. Është filmuar, por vetëm një video. Nuk kemi numër 1. Është filmuar për YouTube. Nuk ka thonë. Nuk është problemi i zgjidhjes së fajësisë apo fajësisë sepse këtë do e zgjidh organi procedues. Po. Problemi kryesor është se licencioni jo në raport me zhvillimin teknologjik që ne kemi. Këtë do diskutojmë pas edhe madhe. Ligjërisht nuk ka drejtësi. Po ne kishim shukriun. Kemi shumë probleme të cilat shokriu ashtu si se i pavajshëm. Jo, nuk ishte i pavajshëm. Ishte i regjistruar me zëmë. Nuk bërë gjë dhe nuk bërë gjë. Po, ishte korupcion pasiv sepse i kriste për vëndë me punë. Nuk ishte as korupcion, u ndryshua nga gjukata apelit e krimeve të rënda me të drejtë sepse nuk quhet korupcion. Ajo nuk ishte korupcion. Ka emër tjetër, po... Dënimi moral pra, kjo. Krye mërdhënë seksual me persona në varëci, ishte diska tjetër. E mori në dhomë. Në varësi, është emërtim tjetër për... Po s'ka rëndësi mos hyjmë deri në detaj. Do të them që ne jemi në një fazë ku shoqëria ka avancuar shumë, marrëdhëniet kanë ndryshuar dhe ligji ngelet mbrapa në raport me teknologjinë dhe gjithë problemet që vijnë nga teknologjia. Përfshi edhe vetë pjesën e
edhe pjesën e gazetarisë, edhe gazetaria ka nevojë për një kornizë, jo për të censuruar, por të vetë disiplinuar. Duke patur një kornizë, edhe gazetaria e din deri diku vetë të bën një vlerësim të vetvetes. Sot veprojmë një situatë ku kemi një mboshllëk të madh ligjor, dhe shpesh herë, sidomos për të miturit, është mos e normale që këtu në radh parë vetë prindit duhet të mësojnë jo, pse edhe duhet të gazetari, se kjo është është kot. Gazetaria. Atëherë, te ku erdhi kjo video, se më kishin parë te Blendi. Edhe më thanë, ti i mbrojtë këtë gjë dhe ne po të denoncojmë këtë gjë se ti na mbrojtë na. Ne